Mbrojtësia së Kristit me Kesin, Sabiani me vendimin e papritur ndaj të bijës. Gjatë primit të dishëm, Sabiani ka reaguar nëpërmjet postimeve në Insta Story ku tregonte se ishte kundër dhe nuk dëdonte që Kristi të përfitonte nga naiviteti i së bijës së tij. Ndonse pasi marrëdhënia e tyre ka vazhduar më tej, pasi Kesi dhe Kristi kanë dhuruar puthjen e parë, Sabiani ka reaguar duke hequr të bijën nga Instagrami dhe duke fshirë fotot me të. Ndonse shkak është fakti se flitet që Kristi ka lënë një lidhje jashtë.